Unë do t'i takoj veteranët e luftës së UÇK-s, dhe ky nuk është takimi i parë. Edhe si kryeministri kam takuar edhe më herët. Do t'i takoj sërish. Ajo çfar unë po propozoj sot, është që ta anulloj pjesëmarrjen time në forumin e presës nesër, dhe unë po i pres në takim, bashk me Ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, dhe me kryetarin e Komisionit për Buxhet dhe Financa, udhëheqësit e organizatës veteranëve të luftës së UÇK-s, dhe po i dëgjoj e ti diskutojmë të gjitha.